Për momentin gjendemi në një sinë rajonale në Qair, që është në ngjerecat e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Për momentin nga këtu na informojnë që në mënyrë konstante po vinë qytetarë që ta shohin se pse nuk janë në listën zgjedhore. Nga aty marrin informata se ato faktikisht janë fshirë nga lista zgjedhore. Ftoj që ti ndjekim deklaratat e qytetarëve. Po më thonë si jenë list, e lash unë ka morë prej Zvicrës, thash të votoj, këto po thonë si jenë list, e thash e lash kejtë unë e mos, po di shka o puna kështu. Nuk e di me qëfar arsye, nuk jam listën e votuzve, këtu erda dhe pyta personin zyrtar se qka është problemi, në përmjet letën njoftimit në kontrolloj, tha je në listën e votuesve fantom. Këto personi që ka ishi angazhun për me nga tregu, personi tha se nga kanë fshim për e liste. Shtaj po dojna me ditë se përse qëfarar arsye neve me nafshi prej listëve zgjellore. Ekipi televizionit 21 së funde ishte në shkollën fillore Liria. Aty gjithashtu qytetarët nuk mundeshin të gjenden në listën e zgjedhësve. Nga aty i dërgojnë këtu në këtë qendër rajonale në Qair. Por nga këtu nuk kanë asnjë zgjidhje dhe prandaj i dërgojnë në KSZ. Kështu që zgjedhjet edhe funksionimi i procedurës shkon deri diku në regull, me gjithë se kemi disa probleme dhe kemi has në disa probleme, kemi pas edhe disa ankesa, kështu që të gjithë ata janë marë parasysh, kemi pas edhe disa arestime, disa paraqitje për arestime. Në rast konkret kam qenë edhe prezent në një vend votim, ku është arestu një personi cili e ka fotografu votën, me po tash si do daljen, do me thanë, deri më vonë rezultatet nuk e di, po që bëtë fjalë për një dalje masive, që do në thotë 27% diku, mbi 27% në zonën nëmër 1 ka dalje, dhe në zonën nëmër 2 ka mbi 37% që do të thotë mbi 50%. Më interesonë, cilat janë problemet në të cilat balafaqohen dhe ju drejtojnë juve pikrisht? Kemi problemet të ndryshme, sepse Komisioni Komunal Zgjedhor ka disa ingerenca. Do me thanë, kemi telefonata të shumëta, ankesa të shumëta, janë në për vendvotime, nuk janë në për vendvotime, egzistojnë si fantom, këti tipit, do me thanë, këti loj problemit. Ekipi televizionit 21, si problem kyqë që e ka vërrejtu gjatë votimit është se banorët nuk mund të gjenë vetën në listën e votimit. Ajo që gjithashtu kemi vërrejtur është se në dy vend votime janë hapur me vones, njëra 15 minuta, ndërkaq tjetra 3 minuta.